hotelet natyrore më të çuditshme dhe të këndshme. Në mes të një pylli të thellë, ku qetësia mbretëron mbi gjithçka, ndodhet një hotel i veçantë. Imagjinoni të zgjoheni në tingujt melodik të natyrës, ku çdo agim është një ftesë për aventurë. Ky objekt i veçantë është ndërtuar plotësisht nga druri i qëndrueshëm, duke u bërë pjesë e peizazhit pa cënuar bukurinë e tij. Çdo dritare të ofron një pamje magjepse të pyllit. Në zemër të maleve, një tjetër hotel pret vizitorët e tij me dhoma të ngritura në ajër. Këto shtëpiza në pemë janë ëndra e çdo aventurieri që dëshiron të ndjejë lirinë. Në një ishull të vogël, i rrethuar nga ujërat kristal të detit, gjendet një hotel i ndërtuar mbi shtylla që shtrihen në det. Çdo mëngjes aty është si një parallë. Mes shkretëtirave të nxehta, ka një oasis ku hoteli është ndërtuar si një qytetërim i lashtë. Këtu, çdo dhomë është një kapitull i ri i historisë, duke ju ftesë të zbuloni sekretet e lashta. Afër një liçeni të qetë, ndodhet një hotel i veçantë me dhoma që lundrojnë mbi ujë. Ky dizajn unik ju lejon të shijoni qetësinë e natyrës në mënyrën më të pastër. Në një fshat të harruar nga koha, hoteli është ndërtuar në shpillat e lashta, duke ruajtur arkitekturën tradicionale. Çdo dhomë tregon një histori të veçantë, duke ju lidhur me të kaluarën në një mënyrë unike. Për ata që dëshirojnë të eksplorojnë thellësitë e oqeaneve, një hotel në New York ofron dhoma me pamje 360 gradë të jetës detare. Është si të jetosh në një akvarium gjigant, por me komfortin e shtëpisë suaj. Imagjinoni të flini në një jetë në një hotel që ofron kupola transparente. Çdo natë është një shfaqje spektakolare e qiellit, ku jet ju rrëfejnë histori të largëta. Në një zonë malore, ku ajri është i pastër dhe qielli kaq i afërt, ndodhet një hotel që ofron kampe luksoze. Këtu, natyra dhe komforti bashkohen në harmoni të përsosur. Një hotel në formën e një anije pirate, i vendosur në brigjet e një liçeni, të fton të eksplorosh fantazinë. Ky koncept i veçantë ju çon në një udhëtim nëpërkohë, ku aventura nuk mbaron kurrë. Në një vend të fshehur, ku fushat me lule shtrihen pafundësisht, një hotel i ndërtuar si një kështjellë të prerë. Ky është vendi ku çdo vizitor ndihet si mbretëror i tij. Në skajin e një shkëmbi, ku dallgët e detit përplasen me forcë, ndodhet një hotel që ofron një përvojë të vërtet adrenalini. Këtu, forca e natyrës është në elementin e saj më të egër. Këto hotele të veçanta në natyrë janë më shumë se thjesht vende për të qëndruar. Ato janë ftesa për të përjetuar bukurinë dhe magjinë e botës natyrore në mënyrat më të këndshme dhe të çuditshme.